femër e virë. U bon 8 vjetë që shkohen gërbet. E halo, asni lajmë, asni letër së në erdhë i tije. Pse s'ke e ty me ndumë të e bobë? Ato që ka mu një bobë akinë që sotë dhe i tash? E më rrë, djali ademi të dalë i rinë gërbet. E lupitijet në shparë unë dhe ka hinë, e tash nuk dhe në asë i ka bobë e asë i ka shpi. O e është mjeton minimu ka pak, jo veç ti? A në bebat se unë nuk penoli kërkan minimu. Kush dan minimu, leti një men. Bëllëti që ata milë që e paske qu, e për me livrarat e që atë ka nevoj, unë e jam, se unë e kam miqë, unë i kry këtë punë. Ka darë për burë që ki kështë? Unë e veç të kaldhuva që bolla qep minimu. Shkoj nënja se edhe në qoftë se tu ka i bjen qipë e satelitë. Tani e kena malet, me e morë në pejdoj dhe tu. Qysh mërem set, a nuk është të e pa që farmerzi e kena për vlona? Habra që i ka jene. Njerëzit i këshyën veç punë të veta. E nuk e ndërësën aty në aki mërzi të e nuk. Allah e brebi heq mirë që. Po du më shku me së qelë, pa e pa njerë samin. Ti je i fortë, Bob. Kime pritë që nëshe mirë samin. Po na e këna do të u këntonë me pajtim, e patu në qef, me orët e ti, edhe ti me ditit. Po që ka jetë folë, mërë? Po që farë të u këni do ju kështë? E këna do të u këntonë. A, sa me brebirë, a je gjallë kënë o djallë jenë. Hajte këshirë babën tënë që po t'i bojnë. I nërë kojë shqie e kosherit, e djalli vlatë. E pja dojnë pasonin për gjyst, për zgjallë e pja dojnë me marë pasonin.